Në vijim të operacioneve të një pasnjëshme për goditjen e veprimtarisë kriminale në fushën e trafikimit të drogave të forta, si rezultati kontrolleve intensive dhe informacioneve të marra në rrugë operative nga strukturat e timore për një sasi lëndë narkotike që do të trafikohej drejt Italisë, është organizuar dhe finalizuar operacioni policor i koduar Portës, i zhvilluar nga task forca permanente që vepron në portin e Durrësit. Në kuadër të operacionit u bë arrestimi në flagrancë i shtetasve me inicialet OD, 36 vjeç, banues në Fier dhe AC, 45 vjeç, banues në Durrës. Task forca permanente që operon në portin e Durrësit, bazuar në informacionet e grumbulluara, ka ushtruar kontroll të imtësishëm në kamionet në hyrje dhe në dalje. Gjatë kontrollit në dalje, në vijën e dytë, në kamionin tip Scania, në pronësi të shtetasit AC, që drejtohej nga shtetasi OD dhe i ngarkuar me krom, me destinacion shtetin italian, më konkretisht në gabinën e kamionit, u gjendën të fshehur 43 pako të mbështjella me natriban, brenda të cilave kishte lëndë narkotike të dyshuar heroin, me peshë totale 45 kg e 500 gram. Task forca permanente që operon në portin e Durrësit vijon veprimet hetimore në drejtimin e prokurisë së rrethit gjyqësor Durrës për zbardhjen e plotë të këtij rasti, identifikimin dhe arrestimin e personave të tjerë të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Materialet hetimore i kaluan prokurisë pranë gjykatës së shkallës së parë Durrës për veprën penale trafikimin narkotike kryer në bashkëpunim. Kjo nuk është sasia e parë lëndëve narkotike që zbulohet në portin e Durrësit, por se ku shkon ajo nuk dihet ende.